bjeshkët e Junikut dhe gjithë Alpet shqiptare dhe via Dinarika nga Shqipëria, Kosova, Mali Zi, Bosnia Hercegovina, Kroacia, Slovenia janë të pasura me bërnicën e egër. Areali i shtrirës është në gjithë Ballkanin. Janë fruta bio, eko, që sot jemi tu e po vjetën e bërnicë. Është edhe një rekreacion, po është edhe një punë bukur e mundëfshme, se është terreni shumë i pjertë. Mundet me pas rreziqe gjatë rritjes, me thyj gjymtyr, me dëmtu, kështu që kjo vjelet me dorë për momentin, për arsye se nuk o pjek vetëm 20%, nuk guxoj me të mbledh me masinë, për shkak se dëmtohet mi 70% është e pa pjekën, edhe frutat e pa pjekun atë e ulën jashtë përdorimit, kështu që preferohet të vjelet me dorë. Është një vjelje shumë tradicionale dhe që kërkon edhe tregu edhe qytetarët, edhe sipas mjekëve, bërnica e egër është një ndër kulturë të bjeshkës, që është e pasamensueshme, është e shëndetshme. Në një bërnicë përmban në veti 50% përmban kalium, 30% përmban vitamin C, përmban fibra, 15%, 25% mangan, përmban bakër, 9%, kështu që është një ndër pemët ma kërkuar në këtë kohë. Shumë qytetarë dhe blegtor i sigurojnë edhe tyrat vetanake nga vjelja e bërnicës. Ka fermer këtu komentasi 7.000-8.000 euro brenda sezonës për kushti i grumullon me vjeljen e bërnicës. Bërnica ka një alë të shtirjes në gjitha Alpet shqiptare. Kjo tregon edhe rëndësinë, vlerën që çfarë ngjyre ka gjakut, nuk krahasohet me bërnicat që kultivohen hibride. Prandaj duhet ta ruajmë, të mirëmbajmë dhe të kultivojmë këtë bërnicë që është, mund të themi, ka ardhur në tokën e natyrës para njerëzit. Ideal se janë ma të përdashme si për vizitor, si për fëmijë, janë ma të përdashme, ma praktike. I vjerim 3-4 kg ditje. Jo ma shumë, ha? Jo ma shumë, se i dëmtojmë, edhe është terreni pak i vështirë. Këto bërnica është e ndryshme, i dëmtojmë, duhet me pas kujdes që në rrydhen për çata. Ka kërkesa? Po, ka kërkesa. A ka këtë vit ma shumë bërnica vitin e kaluar? Jo, qëtë vit për mdo këtë ma shumë ka se vitin e kaluar. Faleminderit, punë të marrë. Faleminderit.